përveç skemës mes kompanive denoncimi i deputetve të opozitës parlamentare për tenderin e uniformave të policis, hedhë dritë edhe mbi përfshirjen e zyrtarve të lartë të Ministrisë Brëndshme për të ndikuar të kërezultati final i garës. Në kalzimin e dorzuar në spak, Ministri Sander Leshaj akuzohet për 5 vepra penale, duke njësru nga korupcioni i funksionarve të lartë shtetror. Fitu e tenderit u shpal kompania D&D Shpk me një ofert për 26 milion dolarësh, 5 milion dolar, më shumë se kompania turke, gen stajit gëjim instat. Tenderi u zvarit për gati një vit, në denoncim thuet se në filim të procedurës, në Komisionin e Vlerësimit të ofertave ishin tre antarë, të cilëve ju bë presion që të skualifikoj kompania e renditur e para, e cila plotëson të dhe gjitha kriteret dhe që ofron edhe 5 milion dolar më pak, si pasojë e rezistencës në një pjesët të këti komisioni për të mos shkelu ligjin, në këtë komision u shtuan papritur dy antartë të rinjë, pas një shpjegim, duke të quar numri në 5 persona. Deputetet e opozitës thonë se nga ana e drejtoreshës e agjensi së blerjeve të përqëndruara Edlira Nacilari, në të bekimin e Sander Leshajt, komisionit janë ofruar para për të skualifikuar firmën e kualifikuar si e para, por pas një pjesë të tyre kanë vendosur që të mos shkelin ligjin, Edlira Nacilari bashkë me Sander Leshajn kanë vendosur të shkrin komisionin. Më pas gara është zhvilluar me një komision prej i tre antarës, ku është palur fituese kompania D&D SHPK, e cila kishtë edhe vlerën më të lartë të ofruar. Kjo të regon si pas deputetove denoncue se fituesi ka që një parat saktuar. Në kalzim zbulojt se grabitja e parave për qepje në uniformave të policis mund të jetë më shumë se një milion dolar, pasi dë e dhe është ofruar 51.5% të fondit limit, prej 28 milion dolarësh dhe kontrata duhet të lidhej me rreth 14 milion dolarë, por në fakt marveshja është lidhur për 26 milion dolarë. Shkeljet nuk përfundojnë këtu, pasi kompania fituese i është lën apsirë për të përfituar edhe 2 milion dolarë të tjere për uniforma shtesë. Nga tenderat e Ministrisë Brendsh me derit e Brençme, deri ato të Ministrisë Mbrojtjes, dyshojt se në 8 vite janë përfituar mbi 100 milion dolar nga kompani që kanë qënë të paracaktuar e si fituese.